Ça mutin do? Ore ça do, për ça rri këtu, ta di unë, ça do? Buk. Thjesht mos i jep shumë goje se po të vijnë proteza në tokë. Tapis, u shiska tritoli si sa çumçakëzi, pra lirë, fare. Më shumë se sa lutjet apo agjërimi, pasqyra e vërtetë e shpirtit tuaj është mënyra se si trajtoni tjetrin. Të më përmeni kush mu baben, po me rob shpije, me u shem Big Brother, me ja futi tritol tashi, unë qatë rob zoti nuk ulem më në tavolinë me të. Po shpëtim mo! Numri që thirrët nuk përgjigjet. Ju lutem, provoni më vonë. Faleminderit. Mirë, faleminderit, po pres, nuk e pogoni. Bujar, është shumë fort kështu. Bujar, nuk po tha. Ndaloje Bujar. Bujar. Ajo thot, you give me one chocolate, I give you ten chocolates. Na chocolates. E ç'botë është kjo? Ku i mashtruari turpërohet më shumë se sa mashtruesi. Ej, zoti i dëshpëruar. Kur jeta të nxit, a e di se çfarë të bësh? Vazhdo notin, vazhdo notin, vazhdo notin, notin, notin. Po tunde moj Selina tunde Të dalë nami në katunde E le të thote gjithë kanina Tunde si që tunde Selina Tunde moj Selina tunde Të dalë nami në katunde Armiku ta fut, i yti ta fut dhe ai që nuk ta ka futur akoma thjesht nuk di se si. Qëri e të prit për më, fote mrena! Dhe në sytë e saj të kaltër dashuri shiko Puthjen vashës unë ja dhashë se e dashuro Dhe në sytë e saj të kaltër dashuri shiko Ka vetbesim të madh. Një gjë është e sigurt që unë që i flas të dy gjuhët do merren vesh. Dhe më thanë mu, thanë, do të therim, po e lem valën, do të therim, thanë mu. I thash unë, mama, i thash unë, se s'keni pse me më therë, thash unë. Jo, do të therim, thanë, thanë mu. Hakmarrja është një pjatë që serviret e ftohtë. Pse, ju mendoni që mu dha haku që unë meritoja? Shiko, vendimin e mori publiku. Jo. Që unë nuk i vodha votat, po dikush tjetër i bëri. Dhe unë nuk e bëra skandalin për të mos ta bërë për herë të dytë akoma më të famshme atë njeri që e bëra në vitin 2014 me duart e mia dhe me diturinë time dhe me artin tim. Votat janë blerë nga publiku. Vërtet? Oh, pa fund. Prova, prova. Dhe unë atë çështje do të kisha çuar shumë larg Atë dhe po nuk e them, çova pse- pse thjesht nuk e çon? sepse ju e dini që unë mundësitë i kam të shumta. Pse nuk more pjesë këtë vit në festivalin e këngës? Sepse dy vite rresht janë abastanca për të për të kuptuar që TVSH-ja nuk është ambienti im. Aha. Si mund të thosh ti që unë jam e shumtut? Më thuaj si mund ta thosh? Me qenë qarë me thonë që unë jam e shumtut. Unë vetëm se jam e shnosht. E shnosht pa. Po nuk e ça më thu fytyrës time vlla. Robi mirë kam qenë gjithmonë. Po më ka bo halli. Doni luftë ju? Ju tregoj unë luftën mu. Unë jam preti zemër Ah, mjekërziu. Po ky nga mbiu. Më lëre atë vdes. Tani do të doja të të puthja shoku majmun. Në rregull, megjithëse ti je i shumtuar. Sa më pëlqen të qesh. Është ndjesi kaq e këndshme, me qesh, me qesh. Wow! Çfarë bën more debil me patent? Kam nevojë për përqafim. Ti me mrati gazetare ti shtë di se të faqta, a di se di? Ju je Ti ka kam bërë vetëm. Ti duhet për një krajë. Ajt maci se do bëjmë wash e wash tani. Ajt. Ajt. Një kohë më pa. Maci. Mos tani. Do bëjmë wash e wash. Maci tani. Nuk jam Kjo pjesa, pastaj gjërat e materialiste. tjera, po e shpreh vetë në klip. Jam pak, jo shumë. Po Tullaci nga Elbasani. Aman me atë tullacin. Po kaq peng të ka ngelur, çka kishte kaq të mirë ai? Ishte burrë, i kishte të tëra, nuk i mungonte asgjë. Unë u dashurova me atë, domethënë vetëm me një telefon që dëgjova me atë zërin e trashë që kishte ai. Thashë, ok, zëri trash, do jenë të tëra të trasha, po. Ok, dhe vazhdo. Ngele me të ëmbla, ngele makarona, unë dua vetëm djathë krope, okej? Unë kisha plan t'i këndoja këtë këngën. Pse Po më qortoni, zotria juaj, vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj. Unë them që bëre mirë që s'ia këndove këtë këngë. Po, pikërisht. Je martume? Ja. Beqire. Kena punu me tre tune e kena lujt fen. Ini mësu, pi Coca-Cola, ha banane. Ju mafia di spaghetti, ha capito? Na mafia scema. Mafia di pomodoro. E fatta da. Bo 15 kg qumësht, mashallah. I am Suada Muça, baby. Të hëngërt mostja të hëngërt. O rrugaç, qetbanik. Shikues të dashur, sipas ngjarjeve dhe studimeve të fundit, kemi ardhur në përfundim që ne, si shoqëri, kemi shkuar për lesh. Ça kërkoni nga jeta ime? Ça kërkoni? Ça kërkoni? Mos më bëni të dal më nga vetja. Mos më bëni të dal më nga vetja. Ça kërkoni? Është deti shishnia TikTokut se të është ujti me krrë, me krrë me daglla, është shumë daglla. Kam provuar të dobësohem dhe dobësohem dhe sëmurem. E, është pasion e ngrëna. E shikoj edhe e gatuaj dhe nuk e ha. S'ka me kanë me dalë vetë, e vetmuar. I kaloni pushimet të verë? Pushimet, ke shpia ime. Pse? Qa pushimesh, s'kemi lek. Qengji i urtë pi tre të tëma, si është ajo punë? Fjala e urtë. Je një port me rigon, je një fytyrë e salduar me spërcka mm -hmm. majdanozi. Bravo, edukata. Je fiks ashtu. Je super. Unë dua të di çfarë do bëhet me mua, që jam një qenie e vogël e brishtë dhe e pafajshme. Juli që ka një copë, po Juli. Ma angsh Julin do them sot e tutje. Sigurisht që jam e lënduar dhe e prekur. Por, siç ka thënë edhe Shekspiri, fol fol se lirohesh. Çuni çipit baba çapit që ka çipin unë çuni çapit mora veshin. Çuni çipit baba çapit që ka çipin baba çipit. Atëherë. O qielli i hënës së natyrës së pikëlluar, o dashuria e lulëzuar në kombet e paharruara të lëna në vetmi, o bukuria e lumturisë së cepit, vazhdimësisë së këpucës së majtë. O krevat dopja e pigut, shko bëj ndonjë oh aty edhe mbylle sqepin. A ka mundësi ta mbyllësh gojën sufler, të lutem? Unë të them kujdes marshin ti ça shef? Shof marshin tim. Kujton se ke marsh ti? Po e kam unë këtu automatik. Po shko më rregullo kollodokun atë po. Meriton, o meriton, kujdes goja çfarë të lëshon. Ti ku isha jashtë. Të fillova prapë se më ke ngrënë akulloren. Ma ke ngrënë katër lugë dje, s'më hypën nervat tashi. Se u kujtova. Sikur një person që mundesh me ia bë me zor. Ajo kur don me ta jap, ta jap. Je tu më shqetësu lotëve të lutem. Hajde ose futu fol tu mos jemi përpara kësaj. Pra. A se sheh si lëviz kjo? Mos na interesant, po ulu mjel aty. Dy të kapme? Koka ja. Ça thua më po më burr? Jo më burr. Koka lum? Jo më vlla. Gomari është i butë. E di që gomari është një nga kafshët më inteligjente? Po, po. Është shumë i zgjuar, betohem. Shumë i zgjuar është. A do ta bëj makiato me qumësht lope? Berti, do të bëj një makiato me qumësht lope? Jo, E bën jo, Dionisi. jo, jo. E për mashallah. E zot shtoje qumështin e lopës. E zot. Mashallah. Taragalliu këtu. 1 2 1 2 1 2 si robot. Ky. Gazi, po ku je more Gazi? Mare këtë lë, natës gjumi s'po më zë. Po kush nuk na dashuron ne mi Roza? Ke parë njeri mos na dashuroj neve? Deri tani jo. U, e ça do më bësh? Do më lëshosh gaforen? Asaj pse i the debile? Kujt moj? Kujt Ça moj? të tha ajo që i the debile? Ku maj men unë tash sa fola unë tash maj men unë pse i thashë se Po të provokoi ajo që Pa ajo provokon ajo është Ta fus sonte apo ta lë për të martën? Qëri e të prit për më, fote mrena! Okej, përpara se ta fus, O, jeri, inshallah. 16 gusht 1986, dita e lindjes e shtunë, ora 11. Ça e kam emrin? Ça e ke emrin? Po. Augustos. Ti pranoje thjesht kur thot tjetri që jam më vip se unë duhet ta pranosh. Po e pranoj, ti je më vip, je yll bote. Mirëmbrëma Ledion. Jam duke ngrirë këtu lart. Do ju denoncoj. Aman të keqen. Jo me mu, pinguini i vogël. Jo me mu! Çfarë je më? Jo me mu më qerr. Ah, mua më gjeti. Pse mua? Ej, jo të gjitha të këqija të ndodhin ty. Ky vogëlush ka vuajtur shumë. Siç duket një Nuk lihet burri që rri me 2 milion lekë në xhep, edhe ka me djersë, me punë. Herë e gjashtë nuk e fal më nëse e bën. Po ja them publikisht. Mos besoni, se po besuat bini në gropët. Më mirë e lini në dorë të Zotit, sepse po ta duash një person me shpirt gënje shumë shpejt. Vetëm ta kisha rrahur një herë atë. Të gjithë më kanë thënë pse nuk e rrafe, por një grusht donte dhe të binte matanë. Çfarë të tha tani? Tani më tha nuk të dua, se i hedh kjo magji, më është magjistret kjo më. Kjo i ka hedhur magji. Zoti i madh, mos e bëf pikën e hajrit. Mos e bëf pikën e hajrit. Inshallah mos e hedh të njomë në prerë. U, që rrinë caku. Turp të kesh, Moris. O Robert, për santin ti më shkrin. Të jesh apo mos të jesh të duash apo mos të duash. Po të dashurosh me të vërtetë mund të jesh tepër e sinqeritetin. Tregoje sinqeritetin tënd për atë që ti ndjen, por madje jo të jesh i dhunshëm apo i diskriminuar. E bukura ime, moj motra ime, E paqetë në veç gëzime. Uri te penxhereja bufera konti rivineria Aty erdhi macja bufacja konti riminacja Dhe hëngri pite bufite konti riminite Jo me mu, pinguini i vogël. Jo me mu! Çfarë je më? Jo me mu më qerr. Unë kam probleme specifike me nuk, nuk jam nuk jam të mirë. Jetë ti po do me e po luk Tak, tak, turgrr tak Kreta meriton një femër klas Tak, tak, turgrr tak Do të bëhemi të gjithë baba, do të bëhemi gjithë një ditë, do të rrisim ne fëmijët tanë, me buke dhe me gjizë. Goma! Oh, ma shpifi për zotin! O, oh, jeri inshallah. Qere the? Për hikëri që gjeke budallaj, maltina. O, oh, zot, po më mbysin lotët. Po qosh këshu me ty për qun? Ah, lum si unë. E di çfarë më pëlqen më tepër mua vajza? Fundjavat në Tiranë, tek blloku. Janë të mrekullueshme. Ato të rrënqethin mishin. Sepse jam krejt i vetëm, nuk ka asnjeri pranë meje. Problemet e mia janë zhdukur të gjitha, por duhet të kesh miq. Nuk ka asnjeri që tallet me mua. Mos këndo! Ule levën, krok. Jo, atë levë! Përse dreqin duhet ta kemi atë levë? Hiq mu nga rruga. Ah, mua më gjeti. Pse mua? Ej, jo të gjitha të këqija të ndodhin. E urrej këtë xhungël. Mu hiq sesh! Nuk më duhet fare nëse familja jote nuk ka... Çfarë gjëje nuk ka? Bukë. Ha, për këtë duhet ishe menduar vetë përpara se të bëheshe fshatar. Mbarova punë me këtë. Hiqeni që këtej. Tjetri. As mos ma përmend. Ej, sikur më hanë edhe ca patate mua. Me djath i do patatet? Patjetër, Krong, kaçkavall për mua. Patatet me djath gati. Patate po, djath jo. Heqim djathin. Jo, unë i dua me djath. Me djath i ke? Nuk më pëlqen djathi. Heqim djathin. Shto djathin. Ha pra, ndaje mendjen tani. Lëre fare, mu prish mendja, mi Mi ndro ndro patatet me sallatë. Stoni pak se po pres vizitor. Oh, vërtet? Pra unë jam tezja kushurirës së tretë të gruas së vëllait të tij. Nga ana e nënës. Sa të shpifur këta fshatarët. As mos ma përmend. Çfarë ideje e mrekullueshme. Mjaft se plasa, mjaft më. Do një menu speciale. Bëje vetë pra, unika. Au, ja ku janë krong, po na largohen, po na largohen. A e përdorin sarkazmën andej nga vjen ti? Mos po luan nga fiqiri motra? Falni, po kalon viti. Lum si ju që keni dalë kaq hapur. Jo! Debile! Moj, nuk e kupton shqipen ti? Turp të kesh, Moris. Sa mirë që të kemi ty që na tregon gjithnjë të dukshmen. Ku mref mu, ku tref ty? Duhet jeni shumë të gëzuar kur të merrni vesh që unë do të vij me ju. Tuki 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 tuki. Ja, Tuki tuki faleminderit. tuki tuk. E di ç'do të thotë kjo? Ti nuk më urren më. Unë jam Bricjap. Ne ju urojmë të gjithë. 1, 2, 3, 4, gëzuar ditëlindjen, nga zemra të urojmë, të mblidhemi së bashku, ditëlindjen ta festojmë. Gëzuar ditëlindjen, nga zemra të urojmë, të mblidhemi së bashku, ditëlindjen ta festojmë. Paske ditëlindjen. Do të bëhemi të gjithë baba, do të bëhemi gjithë një ditë, do të rrisim ne fëmijët tanë, me bukë dhe me gjizë. Goma! Ça mund t'i ndodh? Ore ça do, për ça rri këtu, ta di unë, ça do? Bukë. Thjesht mos i jep shumë goje se po të vijnë proteza në tokë. Tapis, u shiska tritoli si sa çumçakëzi, pra lirë, fare. Më shumë se sa lutjet apo agjërimi, pasqyra e vërtetë e shpirtit tuaj është mënyra se si trajtoni tjetrin. Të më përmeni kush mu babën, po me rob shpije, me u shem Big Brother, me ja futi tritol tashi, unë qatë rob zoti nuk ulem më në tavolinë me të. Po shpëtim mo! Numri që thirrët nuk përgjigjet. Ju lutem, provoni më vonë. Faleminderit. Mirë, faleminderit, po pres, nuk e fugoni. Bujar, është shumë fort kështu. Bujar, nuk po tha. Ndaloje, Bujar. Bujar. Ajo thot, you give me one chocolate, I give you ten chocolates. Na chocolate. E ç'botë është kjo? Tip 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 tip. Ku i mashtruari turpërohet më shumë se sa mashtruesi. Ej, zoti i dëshpëruar. Kur jeta të nxit, a e di se çfarë të bësh? Vazhdo notin, vazhdo notin, vazhdo notin, notin, notin. Po tunde moj Selina tunde Të dalë nami në katunde E le të thote gjithë kanina Tunde si që tunde Selina Tunde moj Selina tunde Të dalë nami në katunde Armiku ta fut, I yti ta fut dhe ai që nuk ta ka futur akoma thjesht nuk di se si. Qëri e të prit për më, fote mrena! Dhe në sytë e saj të kaltër dashuri shikoj Puthjen vashës unë ia dhashë se e dashuroj Dhe në sytë e saj të kaltër dashuri shikoj Ka vetëbesim të madh. Një gjë është e sigurt që unë që i flas të dy gjuhët do merrem vesh. Dhe më thanë mu, thanë, do të therim, po e lem valën, do të therim, thanë mu. I thash unë, mama, i thash unë, se s'keni pse me më therë, thash unë. Jo, do të therim, thanë, thanë mu. Hakmarrja është një pjatë që serviret e ftohtë. Pse, ju mendoni që m'u dha haku që unë meritoja? Shiko, vendimin e mori publiku. Jo. Që unë nuk i vodha votat, po dikush tjetër i bëri. Dhe unë nuk e bëra skandalin për të mos ta bërë për herë të dytë akoma më të famshme atë njeri që e bëra në vitin 2014 me duart e mia dhe me diturinë time dhe me artin tim. Votat janë blerë nga publiku. Vërtet? Oh, pa fund. Prova, prova. Dhe unë atë çështje do të kisha çuar shumë larg Atë dhe po nuk e them, çova pse- pse nuk thjesht e çon? sepse ju e dini që unë mundësitë i kam të shumta. Pse nuk more pjesë këtë vit në Festivalin e Këngës? Sepse dy vite rresht janë abastanca për të për të kuptuar që TVSH-ja nuk është ambienti im. Aha. Si mund të thosh ti që unë jam e shumtut? Më thuaj si mund ta thosh? Me qenë qarë me thonë që unë jam e shumtut. Unë vetëm se jam e shnosht. E shnosht pa. Po nuk e ça më thu fytyrës time vlla. Robi mirë i kam qenë gjithmonë. Po më ka bo halli. Unë jam mbreti zemër. Ah, mjekërziu. Po ky nga mbiu. Më lëre të vdes. Tani do të doja të të puthja shoku majmun. Në rregull, megjithëse ti je i shëmtuar. Sa më pëlqen të qesh. Është ndjesi kaq e këndshme, me qesh, me qesh. Wow! Çfarë bën more debil me patent? Kam nevojë për përqafim. Të në nasi që vëtarë ti shtë di se të faqta, a di se di? Ju i ka kam bërë vetëm. Ti dur për një krajë. Ajt maci se do bëjmë wash e wash tani. Ajt. Ajt. Një kohë më parë. Maci. Mos tani. Do bëjmë wash e wash. Maci tani. Nuk jam Kjo pjesa, pastaj gjërat e materialiste. tjera, po e shpreh vetë në klip. Jam pak, jo shumë. Po tullaci nga Elbasani. Aman me atë tullacin. Po kaq peng të ka ngelur, çka kishte kaq të mirë ai? Ishte burrë, i kishte të tëra, nuk Po. i mungonte asgjë. Unë u dashurova me atë, do me thënë vetëm me një telefon që dëgjova me atë zërin e trash që kishte ai. Thash, "Okej, zëri trash, do jenë të tëra të Po. trasha, po." Okej, dhe vazhdo. Nuk me të ëmbla, vetëm makarona, unë dua vetëm djath krope, okej? Unë kisha plan t'i këndoja këtë këngën. Pse po më qortoni, zotria juaj, vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj. Unë them që bëre mirë që s'ja këndove këtë këngë. Po, pikërisht. Ju martove? Ja. Beqire. Kena punu me tre turne e kena lujt fen. Ini mësu, pi Coca-Cola, ha banane. Ju mafia di spaghetti, ha capito? Na mafia shijema. Mafia di pomodoro. E fatta da. Bo 15 kg qumësh, mashallah. I am Suada Muça, baby. Të hëngërt mostja të hëngërt. O rrugaç, qetbanik. Shikues të dashur, sipas ngjarjeve dhe studimeve të fundit, kemi ardhur në përfundim që ne, si shoqëri, kemi shkuar për lesh. Qa kërkoni nga jeta im? Qa kërkoni? Qa kërkoni? Mos më bëni të dal më nga vetja. Mos më bëni të dal më nga vetja. Qa kërkoni? Është deti shishtinja TikTokut, sot është ujti me krap, me krap e me daglla, është shumë daglla. Kam provuar të dobësojmë dhe dobësojmë dhe sëmurem. E, është pasion e ngrëna. E shikoj edhe e gatuaj dhe nuk e ha. S'ka me kanë me dalë vetë, e vetmuar. I kaloni pushimet të verë. Pushimet, kjo shtëpia ime. Pse? Pse pushimesh? S'kemi lek. Qingji urt pi tre të tëma, si është ajo punë? Fjala urt. Je një port me rigon, je një fytyrë e salduar me spërcka majdanozi. Bravo, Je fiks ashtu. Je Po. super. Unë dua të di çfarë do bëhet me mua, që jam një qenie e vogël e brishtë dhe e pafajshme. Juli që ka një copë, po Juli. Na angsh Juli do them sot e tutje. Sigurisht jam e lënduar dhe e prekur. Por, siç ka thënë edhe Shekspiri, fol fol se lirohesh. Çuni çipit baba çapit që ka çipin unë çuni çapit mora vesh. Çuni çipit baba çapit që ka çipit baba çipit. Atëherë. O qielli i hënës së natyrës së pikëlluar, o dashuria e lulëzuar në kombet e paharruara të lëna në vetmi, o bukuria e lumturisë së cepit, vazhdimësisë së këpucës së majtë. O krevat dopja e pikut, shko bëj në një oh aty edhe mbylle sqepin. A ka mundësi ta mbyllësh gojën sufler, të lutem? Unë të them kujdes marshin ti ça shef? Shof marshin tim. Kujton se ke marsh ti? Po e kam unë këtu automatik. Po shko më rregullo kollodokun atë po. Marshi, po Meriton, gjithmonë. meriton, kujdes, Ishte Egla goja ajo çfarë që unë isha, unë ti ku isha jashtë. Fillova prapë se më ke ngrënë akulloren. Ma ke ngrënë katër lugë dje, më hypën nervat tash. Se u kujtova. Sikur një person që mundesh me apo me zor. Ajo kur don me ta jap, ta jap. Jetëm shqetësu lotëve të lutem. Hajde ose futu A foltu, do mos jemi mjelësh përpara lëri filmat, kësaj. futu mjel Pra. aty, A se mos shet na si mos lëviz na kjo? bësh interesant, po ulu mjel aty. Dy të kapme? Koka ja. Qa thua më po më burr? Jo më burr. Koka lum? Jo më vlla. Gomari është i butë. E di që gomari është një nga kafshët më inteligjente? Po, po. Është shumë i zgjuar, betohem. Shumë i zgjuar është. A do ta bëj makiato me qumësht lope? Berti, do të bëj një makiato me qumësht lope? E bën Dionisi. Jo, jo. E për mashallah. E zot shtoje qumështin e lopës. E zot. Mashallah. Taragalliu këtu. 1 2 1 2 1 2 Si robot. Ky. Gazi, po ku je more Gazi? Mare këtë lë, natës gjumi s'po më zë. Po kush nuk na dashuron ne mi Roza? Ke parë njeri mos na dashuroj neve? Deri tani jo. U. E ça do më bësh? Do më lëshosh gaforen? Asaj pse i the debile? Kujt moj? Kujt Ça moj? të tha ajo që i the debile? Ku maj men unë tash sa fola unë tash maj men unë pse i thashë se Po të provokoi ajo që Pa ajo provokon ajo është Ta fus sonte apo ta lë për të martën? Qëri e të prit për mu, fote mrena! Okej, përpara se ta fus... O, jeri, inshallah. 16 gusht 1986 dita e lindjes e shtun, ora 11. Ça e kam emrin? Ça e ke emrin? Po. Augustos. Ti pranoje thjesht kur thot tjetri që jam më vip se unë duhet ta pranosh. Po, e pranoj, ti je më vip, ti je yll bote. Mirë mbrëma Ledion. Jam duke ngrirë këtu lart. Do ju denoncoj. Aman të keqen. Jo me mu, pinguini i vogël. Jo me mu! Çfarë je më? Jo me mu më qërë. Ah, mua më gjeti. Pse mua? Ej, jo të gjitha të këqija të ndodhin ty. Ky vogëlush ka vuajtur shumë. Siç duket një Nuk lihet burri që rri me 2 milion lekë xhep, edhe i ka me djersë, me punë. Edhe i 6 nuk e fal më nëse e bën. Po ja them publikisht. Mos besoni, se po besuat bini në gropët. Më mirë e lini në dorë të Zotit, sepse po ta duash një person me shpirt gënje shumë shpejt. Vetëm ta kisha rrahur një herë atë. Të gjithë më kanë thënë pse nuk e rrafe, por një grusht donte dhe të binte matanë. Çfarë të tha tani? Tani më tha nuk të dua, se i hedh kjo magji, më është magjistret kjo më. Kjo i ka hedhur magji. Zoti i madh, mos e bëf pikën e hajrit. Mos e bëf pikën e hajrit. Inshallah mos e hedh të njomë në prerë. U, që rrinë caku! Turp të kesh, Moris. O Robert, për santin ti më shkrin. Të jesh apo mos të jesh të duash apo mos të duash. Po të dashurosh me të vërtetë mund të jesh tepër e sinqeritetin. Tregoje sinqeritetin tënd për atë që ti ndjen, por madje jo të jesh i dhunshëm apo i diskriminuar. E bukura ime, moj motra ime, e paqetë në veç gëzime. Ujë te penxhereja buferja konti mineria. Aty erdhi macja bufacja konti eliminacja dhe hëngri pite bufite konti eliminite. Jo me mu, pinguini i vogël. Jo me mu! Çfarë je më? Jo me mu më qërë. Unë kam probleme specifike me nuk, nuk jam nuk jam këtu mirë. Jetë ti po do me e bo luk Tak, tak, turgrr tak Kreta meriton një femër klas Tak, tak, turgrr tak Do të bëhemi të gjithë baba, do të bëhemi gjithë një ditë, do të rrisim ne fëmijët tanë me buke dhe me gjizë. Goma! Oh, ma shpifi për zotin! O, jeri, inshallah. Qëre the? Për po hikëri që gjeke budallaj, maltina. O, zot, po më mbysin lotët. Po qosh këshu me ty për qënë? O, lumë si unë. E di çfarë më pëlqen më tepër mua vajza? Fundjavat në Tiranë, tek blloku. Janë të mrekullueshme. Ato të rrënqethin mishin. Sepse jam krejt i vetëm, nuk ka asnjeri pranë meje. Problemet e mia janë zhdukur të gjitha, por duhet të kesh miq. Nuk ka asnjeri që tallet me mua. Mos këndo! Ule levën, krok. Jo, atë levë! Përse dreqin duhet ta kemi atë levë? Hiq mu nga rruga. Ah, mua më gjeti. Pse mua? Ej, jo të gjitha të këqija të ndodhin. E urrej këtë xhungël. Mu hiq sesh! Nuk më duhet fare nëse familja jote nuk ka... Çfarë gjëje nuk ka? Buk. Ha, për këtë duhet ishe menduar vetë përpara se të bëheshe fshatar. Mbarova punë me këtë. Hiqeni që këtej. Tjetri. As mos ma përmend. Ej, sikur më hanë edhe ca patate mua. Me djath i do patatet? Patjetër Kronk, kaçkavall për mua. Patatet me djath gati. Patate po, djath jo. Heqim djathin. Jo, unë i dua me djath. Me djath i ke? Nuk më pëlqen djathi. Heqim djathin. Shto djathin. Ha pra, ndaje mendjen tani. Lëre fare, mu prish mendja, mi Mi ndro ndro patatet me sallatë. Nxitoni pak se po pres vizitor. Oh, vërtet? Pra unë jam tezja kushurirës së tretë të gruas së vëllait të tij. Nga ana e nënës. Sa të shpifur këta fshatarët. As mos ma përmend. Çfarë ideje e mrekullueshme. Mjaft se plasa, mjaft më. Do një menu speciale. Bëje vetë pra unika. Pak... Au, ja ku jam, Kronk! Po na largohen! Po na largohen! A e përdorin sarkazmën andej nga vjen ti? Mos po luan nga fiqiri motra? Falni, po kalon viti. Lum si ju që keni dalë kaq hapur. Jo! Debile! Moj, nuk e kupton shqipen ti? Turp të kesh, Moris. Sa mirë që të kemi ty që na tregon gjithnjë të dukshmen. Ku mref mu, ku tref ty? Duhet jeni shumë të gëzuar kur të merrni vesh që unë do të vij me ju. Tuki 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 tuki. Ja, Tuki tuki faleminderit. tuki tuk. E di ç'do të thotë kjo? Ti nuk më urren më. Unë jam Bricjap. Ne ju urrejmë të gjithë. 1 2 3 4 Gëzuar ditëlindjen nga zemra ta urojmë, ta mblidhemi së bashku ditëlindjen ta festojmë. Gëzuar ditëlindjen nga zemra ta urojmë, ta mblidhemi së bashku ditëlindjen ta Pas ke ditëlindjen. Do të bëhemi të gjithë baba, do të bëhemi gjithë një ditë, do të rrisim ne fëmijët tanë me buke dhe me gjizë.